gjurmë shqiptare 5. Është 10 prilli vitit 1994, ora 2:30 pas mesnatë. Një pikë kufitare në Gjirokastër sulmohet nga njerëz të armatosur të ardhur nga Greqia. Sulmi u mor përsipër një ditë më pas nga Madhi, fronti për çlirimin e Vorjo e Pirit. Çfarë fshihej pas kësaj ngjarje? Përse u sulmua posta kufitare shqiptare? Cilët ishin protagonistët e fshehtë? A kishte një plan për autonomi të ashtequajturit nga ekstremistët grek Vorjo e Pirë? Gjurmë shqiptare 5. Masakra e peshkëpis, nga Marin Mema, të shtunën, ora 20:10 në Top Channel.